Miqtë e mirë, rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë në studion e emisionit Me Zemër të Hapur, por para se ta prekim më nga afër këtë histori të rrëfyer nga vetë 58 vjeçarja, unë ju ftoj të ndiqni materialin që i paraprim bisedës sonë, përgatitur nga gazetari Ervi Salula, dhe rikthehemi në transmetim të drejtë për drejtë me vetë zonjën. Sot kemi zgjedhur të sjellim tek ju historinë e një familje e cila për fat të keq nuk është më e bashkuar. Pashke dhe Ndue jetuan të martuar me njëri tjetrin për gati 30 vite martesë dhe sollën jetë 4 fëmijë, të cilët tashmë janë rritur dhe dy prej tyre janë larguar dhe kanë krijuar familjen e tyre të vogël. Jeta e këtij çifti e jetuar në një realitet të vështirë, në një zonë të lezhës, ishte kthyer në një rutinë e cila nuk sillte më ndonjë lumturi të madhe, por nuk sillte gjithashtu as ndonjë konflikt të fortë. Sipas Pashkes, gjithçka shkonte në normalitet, derisa një ditë filluan zënkat dhe konfliktet, si pasojë e ndërhyrjes që njerëzit e bashkëshortit bënin në shtëpinë e tyre. I shtyrë prej tyre, ai e ka rrahur atë, e ka keq trajtuar edhe për motive krejt banale. Konfliktet agravuan aq shumë, derisa një ditë, ai u largua përfundimisht nga shtëpia. Ndodhi në fakt ajo që Pashke nuk e kishte pritur kurrë. Ai u drejtua gjykatës dhe kërkoi divorcin prej saj. Ishte gjetur madje personin tjetër me të cilin do të ndante jetën dhe do të ndërtonte një familje të re. Sigurisht që kjo u përjetua shumë keq edhe nga fëmijët, por akoma edhe më e rëndë ishte dhuna që ushtrohej ndaj tyre. Ata e akuzojnë Nduen se ka shkuar disa herë në shtëpi dhe ka shitur objekte me vlerë, të cilat mbanin me ushqim familjen, ka marrë rendit shtëpiake dhe ju ka lënë një shtëpi e cila vetëm e tillë nuk mund të quhet më. Sipas tyre, policia ka qenë përherë në krahun e Ndues, duke e konsideruar atë si të dhunuar, kur në fakt të dhunuarit ishin vetë ata. Ata bëjnë apel që institucionet ju vinë në ndihmë, të bëhet drejtësi, secili të marrë atë që i takon, që të kenë më në fund mundësi të shohin jetën e tyre në paqe dhe pa pasur frikë nga askush. Miqtë mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të drejtë për drejtë. Ashtu siç e kuptuat edhe nga kronika e përgatitur nga gazetari Ervi Salula, të dy bashkëshortët, edhe pse në një moshë të madhe dhe janë prindër të katër fëmijëve dhe janë gjyshër të katër nipërve dhe mbesave, ata janë drejtuar gjykatës mbas një vendimi të marrë mbas 30 vitesh martesë për të bërë zgjidhjen e kësaj të fundit. Por ndërkohë pjesa post-divorcit është edhe pjesa më e ashpër e çiftit që vjen nga Balldreni i Ri i Lezhës, por duhet kuptuar që të dy partnerët kanë marrë një urdhër mbrojtje nga gjykata e këtij qyteti, pra e rrethit të Lezhës. Me mua në studio është zonja Pashke Tushi, 58 vjeç. Përshëndetje zonjë dhe mirë se erdhe në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Unë shpresoj më të mirën për ty, ne kemi hapur me një rast të zgjidhur pjesën e parë të këtij emisioni dhe shpresoj që auguri i mirë si për atë familje dhe për ju të vi zgjidhja sa më lehtë i këtij problemi, sepse tashmë ju keni nisur një betejë gjyqësore për ndarjen e pasurisë, një ndarje pasurie që me sa duket ka kaluar në të gjitha shkallët e gjyqësorit dhe aktualisht gjendet në gjykatën e shkallës së lartë. Për krah nesh do të jetë zonja Nexhmie Beqiri, e cila po dëgjon me vëmendje, edhe një herë mirë se erdha në këtë studio. Mirë se u gjeta. Faleminderit. Krahu tuaj Klodiana Jata, psikologja jam. Përshëndetje e dashur, mirë se erdhi vjen. Si u gjeta? Pashke, përpara se të dalim tek gjithë ata që besojnë që po na ndjekin në këtë transmetim të drejtë për drejtë, por që janë edhe ndjekës të faqes tonë të Facebookut, bëjmë pyetje. 30 vite martesë. Po. Do doja të dija si kanë qenë këto 30 vite, por mbi të gjitha si e njohur menduan. Të 30 vjet e martesë, kur jam feju, ka qenë një shkuc. Po, ai shkuci ishte si veç përveçzërisht se ki ka pas probleme psikologjike me përparen, pa marrën.
çfarë do thotë ka pasur probleme psikologjike? Po, ka pas probleme përpara. Zoti pa marrën zotin u. Po gjatë kësaj periudhe fejes e u martum, si bëm edhe fëmin e parë, e pyesën pse nuk te perfilin vllaznit. Tha, kam tha me diku natët tha, kam probleme tha. Pse? Pse se kur desha më fjum prini, unë konatën e dytë, si ta kon konata dytë, më thanë prini me e marrë, me e fiju te, unë i thash për mu nuk ashtë. Kam fjarën për konatën. Edhe kështu që na erdhen punë, thamë zvarritje, thamë mu prish me ta, thamë po mu më tha si kur më ngacmojnë, thamë si kur se të shkojnë me folë gjëja se janë të folë me njërës si ta ngacmojnë, se njona kishte e burin më nërobik me punë, e konata madhe, kja konata dytë e kishte e burin në shtarë, njona punote infermeri, tjetra punote në qerdhe, punote jipte bileta në mencën e kooperativës, edhe kontaktote me këta dyja. Për me ngacmonë unë, gjëja se na kina një mardhanje me njërës, ki u bete nesh më atë periudhë. Me sa po kuptoj, ti shkove nuse në një familje me probleme? Po, me konflikte. Pa karakterit moral, apo jo? Po, me konatët e veta. Dhe ke jetuar me këto konflikte morale brënda familjes ndues për 30 vjetë rësht. Të ndalujmë pak të këshkesi. Po. Të dyja krahët shkesi, qëfar i kishte? Si nduan ashtu edhe ju? Si mundet që fati t'i lijet në dorë një njeriu krejtësisht të huaj, kur fëmijët në ditët e sot me fatin e tyre nuk e lënë as prindërve vetë? Gjatë kalimit kohës, tash se unë kam shku për me jetu për më fshatin e këti. Tash mamaja këti e kuptoj se qëfar mashtrime shkanë ato konatët për këtë, se kishin ngrinje. Edhe unë i thot djallit vetë, po jëmë sytë tem. A ka mundësi, thot, më rati poshtë, ka lejëja, thot, se këto nuk kanë shka, s'ke shka banë këto. Se konfliktet qëjnë në gjenjet shumë të ranë. Edhe unë pa dije, më thot vihra, thot, a ke shif, thot, unë të gjaj po, unë thot, e njën e tjetën me mblemo, se qëfar, qëfar përgjigje pa i këthej. Si do një thash. Edhe, ki për momentin, konata eme, i pasa pa thënë këti shkucit, ma gjej nuse nga lejëja. Se t'jep, kur vjen këti shkucit me mlandoren mu, ki mref. Mref, edhe më hek vathin për i veshit. Nga në rafje, nga torturat si mboni, mu shki i veshi. Po. Po për momentin, faktikisht, edhe i moshe kishem, edhe mësu me i fjallë si na nuk ishte moshë atë heshme, se tjek buri... Sa vjeqë ishe në atë moment, ku në takimin e parë, në prezentimin e parë, ju dhunojni, për qëfar dhunojni? Po, heqë, këtë, absolutisht pishkotë, vetëm se mladoren a i shkuci. Mladoren mu dhe i tha, a i shkuci, i tha, ha, i tha, ku a kellen fjallin, i tha, ku natës teme, ku a kellen atë fjallin, si ma ka dhanë. Pra, si mbas nduës, shkuesi nuk duhet kishtë edhe në asdorën, dhe në atë moment i rriesh... Po, më rafi. Po, unë... Sa vjeqë ishe? 25 vjeqë e mërtu, 25 vjeqë, a 26, 25. Unë nuk i kuptoshëm konfliktet, mamaja vetë e mërte me të mirë, po ishte i tranditën ki. Po thushëm ta shkunorë, edhe atëhera ka kënë turpë, gjdo gjë, nuk kuptoshëm gjë për momentin. Po mirë, ti kishe mundësin që në prezentim të mos e pranojë e nduen për bërshortin tëndë? Po ishte koha vështira atëherë, s'mune lejesh, nuk ma lejote, se ta shkunorë. Ishte qëtër kohë të herë, edhe nuk më shkote bia menës se qëfar halit, po mrapa i kam zbulu këta problemet si më thamu se kam pas probleme, konflikte me nusët e vlazne. Zonja Pashke, kjo që ju po të rëgoni në këtë transmitim të drejt për drejt unë studion e emisionit me zemër të hapur, besoj nuk më kanë të rënditur vetë mua apo panelin, por edhe gjitha tyre që po në ndike në transmitim të drejt për drejt. Do doja të dija një pyetje. Ju vinit një vajzë nga një familje lezhjane. Po. Nga mërshinja. I qëtë fshatë jemë mërshinjë. Po, të lutë, mund të më thuash në qëfar familje e rritur? Në familje të shumë të vërfon, shumë të lodhon, shumë të mërzmi fjallë me hale. Ju respektonit njëri tjetrin babaj, nënën dhe nëna me babaj në fëmijët? Po. Po, unë e kam marrë, unë faktikisht nuk e kam pytë nënën. Nuk e rritur në një mjedisë dhuna?
Jo, jo. Ku babai qëllonte nënën apo primin qëllonin fëmijën. A ke familja këtine kam shkuën, e kam gjithë dhunë familjet këtine. Po mirë, në momentin që prezentohesh dhe i rritur në një mjedis të shëndetshëm familjar. Shumë. Atëherë, si ka mundësi që ti e lejove nduen një njerëz krejtësisht i panjohur për ty, të dhunonte? Po. Pikërisht pse i dha dorën shkesit? Ka këmtuar po atëherë, edhe nuk më shkote bia mena se do të kaloj jetë jo të pakuptueshëm me njëri tjetrin. Se nga mosha që isha, edhe i pjekun, kështu edhe i mirë, mbëlqete, mrazha ku me ta. Edhe kështu që nuk më leshëm. Edhe mosha. Dashuruat që në momentin e parë që e pat? Po. Po. Dhe vendose të pranoj gjithçka? Po, i venosa, ma nëjse. Nuk e kuptova për gjatë kalimit kohës, po masi pyti mu, e pyta unë si a problemi, atëhera kam doru, si ishin problemet ke unë, se nuk kishte shqip kunata që tjetoj me ta. Po. Në kupta më falni. Atëherë, zonja Pashke dhe diçka tjetër. Duket që ka qenë një prezentim të për i dhunshëm. I e rraur që në momentin e parë, ju e dashuruat me shikim të parë, po, dhe sa i ju dhunoj që në atë moment. Po. E kuptojmë se si mund të këtë qënë jeta jote në këto 30 vita. Dhunë dhe vetëm dhunë. Po. Ju u martuat me një njeri me probleme psikologjike, thoni ju. Për këtë do flakë ekspertja më vonë. Nuk e di në qofë se janë të tila, apo kalojmë për te fazës psikologjike. Por, ajo që më bënë më te për shtypje në këto 30 vite, është që në këtë familje ju kishit edhe probleme të karakterit moral, të cilat ju i mësuat më vonë. Ashtu si mësuat më vonë që bashkëshorti yt kishte luatje emocionale dhe psikologjike, mos edhe më të rënda. Lindi fëmija parë, lindi fëmija dytë, ju bët prindër të 4 fëmijëve. Nuk e di, çfarë ndikimi kishin në këto 30 vite, sepse duke ditur edhe se si ju në 2007 jeni konfliktuar me kunetrit tuaj për shkak të dasmës njërës prej vajzave, që çoi deri në divorcin tuaj, do doja të dija si ishte marrëdhënia juaj e jotja dhe ndues me pjesën tjetër të familjes. Ata kanë ndikuar gjatë gjithë kohës në këto 30 vite, tek ju? Një gjithashtu. Kur shkova unë nusë atje, më pyetëshin fshatarët e ishë bashkëshortit tim, si ta kalu me nunë. Unë nuk ishëm djeni. Erdhen kooperativa, mi fjalë, brigata ati, për me më poshë fërë nusë e ka marrë, se aj ka kenit atë, ka 10 ven, ka shku, ka hin, nuk i ka dhen kush familja ti. Se e i thonë, 7-9 e ka paharë sheni, e shitin kunatet e veta, ashtë psikologikisht e ka sheni, e ka bon sheni që tjeti të randitun. Edhe unë, këto muhabetit, i një gjova edhe para martesës, po unë menova se thosh, e ka hanë më kre, edhe ka një plak të madhe, e do t'ishe t'ja pastrosha. Po. Po, di javë para se më shkoqje. Po, prap se prap, unë ishe me, mi fjallë, e doshem në unë, edhe. Po, masi u martova, me erdhen punëtort, e më panë se qëfar nuk se ka marrë, se në që ditë gjithë fshati këti, se si u martu filani. Po mirë, qëfar i duheshin këtyre njerëzve, se me kë do martoj nduja, kush ishte bashkëshortja, pse këta njerëz nuk folën më parë në qofë se nduja nga ana psikologjike nuk ishte jaftë të krijon të familje? Se me këto probleme që të regoni ju, nuk mund të fajsoj edhe kunata tuaja. Jo. Do shtë ato mund të ishim po viktima shumë si dhe ju nga ana nduës? Shumë mashtrusa ato kunatët e mija. Ata s'ken hangër bukë përsa kina qena tjesë shkoshna, se shkoshna prej leje, o bashkëna bashkë, nuk vishin me harmë sofer bukë me ne. Rishin bashkë, si ishte e dame, ishin dame kërëtë, s'kam gjithë kërkan ato. Di kunatët e mijet pare, t'ishin da për para, për fajnë e bashkëshortit tem. Se tha për bashkëshortin tem, ja shpifa, ja kunata dytë, i ka thanë, më ka ardhë për me... Të kuptoj, duket që 30 vite ju keni qënë nën presionin e dhunës psikologjike, fizike, dhe e shikojme dhe raportin që mund të kesh pasur të surti me bashkëshortin tënë, me zotin duhet të cilin unë eftoj të bëhet pjesë emisionit me zemër të apur në këtu balafaqime ju. Apo jo, me ndonë se nduja do nga përgjishet? Kam shif shumë si të balafaqoj konetnit, edhe ata konata me gjithë bashkëshortin temë. Se ato mas i shkova unë, edhe në kuda si shkova është andarsme, apo në për fatkeqësina, në naleshin e i thoshin këti budal. Mirë, atërë, si erdi momenti i divorcit? Si u divorcuat? Momenti i divorcit, po, thelbi krisor.
e leshin këta më vedi, martoja kushërën i vetë vajzen, i kushërën i vetë, i thotë ma thyrë nënë, se nuk e kam numërën e telefonit, po ma thyrë se martoj vajzen djelen, po i thotë, i vlaj vetë, po kisë nga dane. Edhe i thotë, për cilë vajzen, shkojnë vlasë dhe vetë në darsën, burit tem, mi fjellë bashurti tem, nuk i ka thënë vlaj vlajt, që të ka thyrë kushërën i më darsën. Ani e telefonojnë ditën e djelë si për cilën vajzen, po më dasën ishim ta. Alo, ku shetë, në regull, folë me shëshojnë, tha jam, ku je? Më jam shpi, i thot ki. Po ti ku je? Jem të martu vajzen e kushërenit. O, thot, po mu pësë s'posa që u fjalla, po s'ka thirë, kanë vishka një për shpi, jo, thot, na inat gjithë vlazit, thot, po s'ka thirë tëj. Po pse? Nuk e di. Për momentin, vjen i vlaj për me bo mamarak, i thot, në u shako me ti, ju s'ka gjavi që thot ki unë zëta thras, kam në unë vajzë a fmi, e në unë zëta thras. I tham unë, i tham do të verifikojmë atë problem, se edhe në që se ka thyrë, edhe në që se s'ka thyrë s'ka gjavi, s'ka pas punëci. Po me verifiku, do të verifikojmë të di, do të pysim se kush, se unë i dishim fërkimet, se këta aleshin vazhdimisht për më veti. Tu lindi dhe ky konflikt? Ky ka kënë konflikti, thelbi konfliktit. Qëfar ndodhin bëzdasmës? Tashti, martojnë vajzen, në thërë, na ishë në të punon fush, unë e bashkërti, ishë bashkërti jem, shkosh në të korëbërin, të mithë të prashit misrin, më punë, të plasë më punë. Ata ishin, di bur e gru ishin, të bërë plash më shëngjen. Edhe ki ka thënë, do të martojnë vajzen filan ditë, sa ta u thyrëshin vazhdimisht, në dashin darsën, në dashin fejesën, në dashin gjithë kona të asilisht, në karkona të di bashkërtit. Edhe thot, ki thot, më thot bashkërti jam, dhe shkujmë për të ke marku. I tham, unë i tham, ke marku, kur ka martu vajzën e vetë, atë ka thyrëti, atë ka bua pleshni të ise, do të rasim këtë, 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 mësë më shërë dhe thot, unë të shkuj ke marku si zbanë, regull, thash, ti do të shkuj, shtash, po jam të ardhënu edhe vetë me ti. Tash këti i kishte hip një trun i mrapsht, i mrapshten, trunin e ti, thot e se unë zot atë rës, kushenin. Tash, ajsin ka respektu, jash zakonisht, tash do të gjej. Unë e gjeta, si i kishte thënë ti vlajt, po këti se nga kam rapshtu. Këti i kishte thënë ma thyrë në unë, se unë s'kam nëmër telefoni, kisë nga ka thyrë vetë. I thëmë, kur shkum ke vlajt këti në plash, venë që me erdhaj për shumë, po asaj s'kishte të tyrë me erdhe unë, se më nuk ka bu vumat me më respektu. Se ka martuaj vajzen, se ka thyrë vlajnë vetë, bëjë që ka thyrë si desë morës, morës si gjithë tjertë. Shkum, i thëmë, unë i thëmë, ato njërës thëmë se nuk nga kanë thyrë, unë i kam gjithë. E ne kishëm gjithë, se më thëmë, po unë thashtë të t'i verifikoj ma vonë, masit maru i darsëmja. Më këshiren të dipur e grumo. E i thëmë, bashkërti temi, i thëmë, një gjithë thëmë, nga ka thyrë, po unë nuk e lanë, babe. Unë nuk e lanë, thashtë, se nga kanë respektu jashtë masët. Edhe me gjithë menë ato në respektoshin, se e dishin për nënë, se e në adversorishin vlasët e vetë. Po. Nënë. Edhe i thamon, do të atrasim si zbanë. Tha unë jo, ki ishin të këshirë di burë e gru, për më grina me një tjetrin. Na hi grin janë këtë punë. Me rëvur, thash, po do të atrasim, do të pysin e fmin, kina në fmin, vajzën e madhe, do të bashkëpizetojmë. Edhe na, do të kur të bëjmë ftesët, na do i bëjmë bashkë, thash. Hiku e punë se ka qenë dytë e prene, mjavën si hi me martu vajzën ka qenë dytë e ejte, ta shia, nuk me në e përcaktoj, po mjavën, ahona, prene, nuk mund të përcaktoj. Na, pa djeni, vinë ato të dibur e gru, pa i thyrë pa gjamë. Na ishë në të ba, ftesat, vetën me thyrë familjen teme dhe ati, që s'kishë mundësi, ishë në të lodhën. Po. Edhe i thamon, për momentin ishë në të valinë. Edhe të ullë në nejën, kërë hapin dherën, ata hinë të hinë shpi, i thamë këti bashkërti temi, i thamë, po këta, kush i thyrri? Ata më nejnë jashtë. Edhe më marrë lapsin për i dorët, strë lapsin për i dorët, ishna bashkë. Ajme strë laps, unë bashkë, edhe ullën, njani ullët në tavalin, një nanë, qitrim qitaranë. Pra kunati dhe kunata vendosën për t'i rënë shkurt të zonja Pashke, të lutem, jo me ka i shumë detaje. Me falni, thash. Jo, nuk ka problem. Me falni. Kunati dhe kunata juar vendosën të gjitha ftesat e dasmës së fëmijës tuaj. Po, nërhin me bozat shpijen shpiteme. Po, që këtu nisën konfliktet? Këtu kanë nisë konfliktet. Dhe mduja shpresoj që në ato 30 vite dhuna ka egzistuar, filloj të rëndote? Për momentin më rehë. Po, në sytë atyre, para dasmës e vajzës. Po, para dasmës e vajzës, më rehë në sytë atyre. Edhe unë delin dhomen teme. Hikë se u mërë kesha, shumë kesh mërë. Hikë në dhomen teme të kjojtë. Edhe pa vinë këta dibur e gru bashkë.
edhe me të shesh, të moshesh. Po në këtë moment, nuk ma thirin kushërenin, asë në thirin djarin e vlajt. Po. Djarin e vlajt ma thirin pa bashkëshortin, jo me bashkëshortin e vetë. Ma ndonë për i bashkëshortin. Pra, në një farë mënyre filluan dhe u akmorën. Po, po. Mbas këtyre ndërhyrjeve dhe këtyre konflikteve që ju kishit, dua të kaloj ke pjesa divorcit, sepse zonja Pashkë kemi dhe pjesën pos divorcit, ndarjen e pasurisë, keni bërë disa gjyqje, gjyqjen e zgjidhjes martesës, gjyqjen e ndarjes së pasurisë dhe gjyqjen e urdhrave të mbrojtjes dhe dua të kaloj në një pjesë tjetër. Jo ka shumë detaje, kuptohet që... Kërkoj falje. Jo, jo, ju nuk keni bërë asnjë gabim për të kërkuar edhe falje. Edhe moshën, edhe... Filluan konfliktet, menduan. Nduja, besoj se u rëndua më tepër nga ana psikologjike, ndërhyrjen e... Jo, nuk kisha konflikte fare. U qetësu puna. E martova vajzën, edhe isha qetë, isha të kënaqur. Po, si filloi divorci më pas? Tashti, divorci pas, më ra më shku... Në adish i da i burit, shku më durës. Po. E mërë ki, po vla e vetë, e mërë e dënë prej meje, edhe vinë të vorezët për para meje. Po. Kërkoj për këtë, si për fonim shkoj të vorezët e ndelë para ki, i thamë pëse së më tregove, se ku je. Tha, mu më bërtiti, se full pa lidhje, më bërtiti, qatë gjeti, qatë bani njën e tjetërëm, shumë. Ne ti gati më bërtiti. Në regullë marë se do të merë në veshtë, është s'ka asë gjë. Kaloj ke punë, hikem, merë për lesh, na kina arë vetën, ki kishte makinen konati. Po. Nuk deshëm se ki vetë em shësh, bashkëshorti em, kërkote që mas shkote me vlane vetë, kishte konflikt, e kuptote kërtë konfliktin. Po. Thot ki thot hajde me mu. Ki thot e unë të është jo, në shkojmë makinat tona. Hajde më thot me ne, se i herë tha vetë, thë nuk të shkojmë e ta. Hajde më thot mori me zarë, po jo, mirë. Ki u fut para shoferit ke vlaj vetë, unë mas kur vim në... Si kalum vorën, me hinë lesh, ka fush kruja, u futem me i lokal, jo në lokal nuk futem, unë alëm për me hinë taulet të burat. Thote, konati, thot, njani im siu, ki shkoj ke, konati shkoj ka burët, ki, e në ki ka burët, po e tali, tha, je bodal, tha, si të shku, tham taulet grave, je bodal, je bodal, je bodal, ne ti pa zaki. A ne dhe mjashtë, thot hece, a dhe në me pej kafe se unë të bashku me jërini, me i fjallë si me sponda, me të thyrë, po me jërini. Jo, tha ki, tha, na si nuk du kafe se unë se pej kafen, edhe na ne dhe më bashkë jashtë. U futëm makinë të di bashkë, ti tha hajte, tha, para me jem, tha. Po. Ki të rejë, ja, do të vi vlajit, thash, a që ku ka ne përpara. Jo, jo, më përcili më mori buri me fort, se më voni përpara. To erdhë rrugës, budalli pashkës. Budalli pashkës, vazhdimisht. Edhe do të abaj bodal, edhe të i thirë në bodal i pashkës. Pra, kaluar në ofendime, të lutem pa shumë detaje për të kaluar tek momenti divorcit. Po, po. Të gjitha këto ju kanë bërë që nduja të... Që gjithët peshtranë, shumë, për 2009. Për shkak të mentalitetit, për shkak të këtyre zakoneve, ironisë, të dhunës... Gjitha, gjitha, kur vinë të kevojsa në lesh, më thotë mu, më thotë... Thotë do të bajtë zezën, do të qesujtin e zinë shpej. Unë njela, asë i fjallë që në folla. Edhe ki nuk i folli asë i fjallë, se të shkaj të fëllë, se të më fëllë, absolutisht. Jam ullë në tokë, i kam thënë bashkëshortit tem, kështu më tha Marko. Dhe i kam thënë bashkëshortit tem, si e pranove me thënë vlaj bodal. Shumë keshë, se vlaj me një ta fjallë, ta shumë na kina gjithë mund ti të ka thënë bodal, edhe du mu të ke për të da për i pashkës. Vazhdimisht ke për të da për i familjës tane. Shkoj ke vajza. Pra atë që kishim premtuar, ato e arritën qëllimin, të lutem, për shkak edhe të minutajit, ke shumë për të reguar sepse është një jetë të tërë, janë 30 vite. Pashku, kur u largua nga shpia? Më më falë, nduja, kur u largua nga shpia? Jo, nuk a largua nga shpia. Ki vinë në 2010, vinë i vlaj me gjithë motrën, me gjithë shoshën e ti. Kishin kalu ko nga gjitha këto peripeci që të reguat? Për më shku kim, me delë psikologjik, se unë zdita thami, Më shkum në gjenit të randitëse, e vinë të puna. Të puna, punot e në lejë rëroje, pa shorti jemë. I vinë vlaj, dhënëri i këtine, me gjithë shoshën e këti, ti bashkë shortet, e ne i thujnë, ti ke për të da për i familjes. Pra, njerëzit e ndues kërkuan dajti që të të divërconin ty. Ke për të da për i familjes. Nduja e pranoj këtë gjë? Si zban, ta shtim, falj, unë nuk e kam një, ka arë vetë me gojnë e vetë, dy ditë, mas dite.
Po. I ka thënë, se pse arsye, tha, i ka thënë se nuk na thirr ne në për festa, në për dasme, nuk na thirr ne ti me... Pra, ky ishte shkaku? Po. Tuan shkaku. Atëherë, erdhi nduja dhe ja u deklaroi që të afërmit kërkonin divorc. Çfarë ndodhi? Unë ka thënë kështu kështu. Në të, për këta 2-3 vjet, në 2010, në 2011, në 2012, kishte tranditur drishtet e shtetë veta. Po pra e kuptuam këtë gjë. Po kur e kërkoi divorcin, të lutem pashke. M'fala, të tregoj pra. Tash 3 vjet këta se erdhën ata. Po pra kishin luftuar që ai të divorcohej nga ty. Po. Sepse nuk ndiheshin rahat në praninë tënde, nuk thirrheshin në për sebepet tuaja familjare. E largojmë këtë. Pash nduja kur e mori vendimin për të divorcuar. Në 2014 erdhi vllai tjetër. Edhe na tregon han buk mirë e mirë aty, han i drek, edhe më tregon po jëm sy. Thot se un mblej tokë për baktim ai baktin. Po, e di. Edhe i na thot ne në sy, thotë do t'i bëj punë vetën. Shako se s'po e ban vetën, ishte me shoqen ai. Po. Do t'i bëj punë vetën, do si s'ban do të mbo presion. Po i thamon për ku ke fjalën i tham. Për ka pa flet. Tha jam të fol tha për njerëz të për dhonrin tem tha. Edhe un a dit ai nuk ka ditë gjë, ason me ta se shkatu, as i fjala, as i na zan fare. S'kina pas as i grinë. Nduja shkoj në gjukatë. Kur shkoj në gjukatë në 2014, të lutem, sepse nuk na duan detaje. Mirë, detajet e punë. U kuptua që... Ki shkon të këtëri plaku, po. Unë nuk e kam ditë. Unë po ditë se dojlë ki të dhonë unë, të pa dhonë, të prish dirte, të prish gjithë shka, jam njës ke policia, jo ke këtëri plaku. Të shku ke policia, nesh në këtëri plaku, nishte shërën tu, tha noja, tha shako. I kalzej nojës ati jon, i tham vetën i këtë fjallë, i tham mu me vlazën vetë, unë i kam tham me thërë vlazët e vetë, mu bala fashu me një tjetërin. Aj me vlazën mi, e ki me vlazët e këti me vlazën mi, se kështu kështu më ka tham të daj për i familjes. Pra misit, krushit, duhet bala fashu ishin me njëra tjetërën, përshka këtë këti momentit të vështirë tuajnë. Me gjitha të duke qënë se ju të rgoni shumë të dajë dhe nuk përmblit dhe një zonja Pashke dhe të kuptoj që ke emocione që kërkon të ishkarkosh në studion e emisionet me zemër ta, po kjo emision ka regula, ka minutaj dhe duhet të respektojme dhe panelin e tëftuarve, unë duhet të dalë tek divorci i cili është kryer, po ja u them unë me pak fjalë teleshikuesve, divorci është kryer, ndërko që ju nisët një tjetër procedur për ndarin e pasurisë, këtu në ndalojmë së bashku, sepse procesi ndarjes së pasurisë është në gjykatën e shkallës lartë. Pak publicitet, rikthehemi pas pak. Miqtë e mi, jemi rikthyer përsëri në transmetim të Drejtë për Drejtë, ashtu siç po na shikoni edhe në këtë plan të madh të ofruar nga regjia, vazhdon një bashkëbisedim midis personazhes dhe avokates, duke qenë se ajo nuk ka edhe një urinë e duhur juridike, çështja e ndarjes së pasurisë ka ndaluar deri në gjykatën e apelit dhe jo në atë të gjykatës së lartë, ashtu si ka pretenduar zonja Pashke për gjatë gjithë transmetimit të Drejtë për Drejtë për ditën e sotme, por edhe për gjatë gjithë kohës që ajo ka denoncuar në redaksinë e emisionit me zemër të hapur. Ndërkohë kuptohet që është zhvilluar divorci, gjykata e ka divorcuar çiftin në fjalë, ndërkohë që të dy në pjesën post-divorcit kanë ushtruar dhunë ndaj njëri tjetrit ku njëri ka pretenduar se është ushtruar ardhun si nduja, ashtu edhe Pashkja, dhe gjykata e Lezhës ka vendosur urdhër mbrojtje për të dy. Ndërkohë që çështja në gjykatën e apelit të Shkodrës është pikërisht për ndarjen e pasurisë. Kuptohet që kjo familje jeton në një kodër në fshatin Baldren i Ri, në një tokë shtetërore është ndërtuar me kontributet sipas zonjës Pashke të babait të saj për ta ndërtuar këtë banesë dhe familja e zotit Ndue dhe e zonjës së Pashke jetojnë me bujqësi dhe me blegtori. Ndërkohë që të ardhurat që merret me këtë veprimtari, çifti në fjalë duhet ta vendosi në ndarje gjykata e apelit të Shkodrës, e cila do të marrë vendimin disa kohë më pas. Prandaj zonja Pashke është me mua në këtë studio për të deklaruar se sa ka punuar Nduja, sa ka punuar vetë ajo, si duhet bërë ndarje e pasurisë
monetare ajo e banesës, por njëkohës ishe dhe veprimtarisë bujësore dhe blektorale me cilën meret familia në fjalë. Atëherë, zonja Pashke, imi këndarja pasurisë, u përmlodha fare shkurt në emrin tëndë, edhe tek teleshikuese, ju tha gjykata e shkallës lartë, na ka rezultuar në përmjet investigimit që bërin në momentin e publicitetit avokatja zonja Nexhmie Beqiri, që jeni në gjykatën e apelit, edhe pse me nej ke pretenduar vazhdimisht që ke vendime të shkallës së parë të apelit dhe tashmë është në gjykatën e lartë këtu në Tiranë, por që brenda këtyre minutave verifikuam gjithçka. Dhe bien poshtë disa pretendime tuaja sepse nuk ke kulturën e duhur juridike, ashtu si nuk e kemi edhe ne. Ndërkohë ndalojmë pak tek pretendimet tuaja për ndarjen e pasurisë. Çfarë pretendoni ju në këtë moment? Çfarë pretendoni për të ndarë pasurinë tuaj? Ti dhe nduja, si duhet të ndarë kjo pasuri? Ju thoni në Kodër, në fshatin Balldreni Ri, në tokë shtetërore, ju keni bërë një ndërtesë që në vitin 1983 me të ardhurat e babait tuaj. Është e vërtet apo jo? E vërtet. E vërtet. Me... Ndërkohë që nduja nuk ka punuar asnjëherë thoni ju? Po nuk, nëse as bukën sa ka fitu, nuja. Se kanë në spitale. Sepse ju pak më përpara tha që ai punonte roje diku. Po, edhe kjo punë është. Tash ka him, më fala, tash sa vite ka që ka hyrë në punë? Në 2008 e ka fut dhënrin punë, kiska punu. Në 2008. Tash në punu, punu 5000 lekësh, me 5000 lekësh. Po nuk ka rëndësi vlerat, ka rëndësi që ai është në punë atë punë. Sa ka punu ai, sa ka punu ai, kam punu dhe unë më shumë se ai. Gjatë punës së martesës ka punuar nduja? Në kooperativ. Po pra, punë është edhe ajo. Nuk ka rëndësi se kush sjell më shumë të ardhurat zonja Pashke. Burri apo gruaja? Ka qenë smon invalid më. Ka qenë invalid po punonte edhe në kooperativ. Invalid, invalid ka qenë. Jo ku 2 vjet punën në kooperativ se u prish me emra, po në të mi fjalë 90 në prish sistemi kooperativës. S'kish... Pra ka punuar me faza, ka punuar shumë pak, thoni shumë ju. Shumë pak. Dhe të ardhurat në atë familje i sillnit juve. Dy vajzat e dhonë. Po, dy vajzat. Çfarë pune bënit ju? Un mal. Kanë qenë vogla lule. Jo, vajzat kanë qenë. Po fillimisht kanë qenë të vogla, se si sillet të rritura vajza. Ta thamon. Po. Ta thamon se ku ka qenë vajza? Po. Vajza ka qenë ka filluar me 36, ka shkuar te motrat. Motrat u tha morgeshave. 12 vjeçë. Po, ai ka qenë. Po deri në 12 vjeç është rritur tek ju pa kontributin e saj. Ai e ne vajza tjetër sa ka dalë prej klas 8, sa martoi 22 vjeçë vajza tjetër. Po, sa ka dalë prej klas 8, ka shku ke peshku, po nuk e peshku. Të kuptova. Kan kontribuar vajzat në një moshë vajzat... fare të njom, apo jo? Po. Ju me çfarë punë jeni marr? Shish zvoglet vajzat kanë rrobaktit, kanë nuk kam kohë televizive zonja Pashke. Vajzat kanë kontribuar, keni po, kontribuar edhe ju. Vajzat, po. Ju me çfarë punë jeni marr? Unë jam marr me lule e malit, me shërbel Ma shërbel. Pra mblidhni bi mjekësore. Po. Kurse kishte ismun. Kishte ismun me ilaçe. Tash unë në spital e hin bash. Nisa ai kishte pensionin e invaliditetit. Jo, herë ja. Fillesën ja. Pensioni i invaliditetit ka filluar në 96, 97. Kti, se ishna të punon për ta na se kis punote, s'pun punote fare. Të kuptova. Të kuptova. Atëherë ndarja e pasurisë e banesës e tokës ju keni përfituar mbas vitit 1990 me ligjin 7501, tokën. Por keni dhe të ardhurat tuaja të veprimtarisë që bëni pranë në fshat. Bujësi dhe blegtori. Ë? Po. Keni zetor për të punuar tokën. E mor zetorin, e ma shiti zetorin. Kur e shitin? Në momentin mbasi ishte divorcuar. Po, momentin mbasi ishte divorcuar se mlipi i policit, mlipi Tamlin për mja dhënë bashortit, bashorti zbjetë lek në shpej fare. Qishë në 2010 në lek s'ka pru në shpej fare aj. Ka punu, aj shkote në... Kur ju e denoncuat policia të kërkoj qumshtin në... E denoncova unë bashortin, denoncimin si bëna unë nuk ma pranon një dhënë ati i urdin mërëjtës. Se ka po policia dhunën, si ka po familje, e ka po shpi. Pra ju thoni që policia e ligjës më bështet gjithmonë në duan? Po, jo, nojen po markun, vlan e këti, se noja s'ka dit me hec, po ka dit... Pra, nduja ka vështetin e vlezërve të vetë. E ka po vlezit. Ndërkohë që ju keni marrë dhe ju urdhën mbrojtja? Masi, unë nuk e kam dit, kam qenë fush, i ka marrë vojza i tavarin të ushin ta, e vojza i ka thënë ti s'ke vojnë, raftin në ke marrë, raftin në shpis në more, në dhomen mamës, i fjallë dhomë gjumit në skina ku flejmë, i more ti ma i pra... Pra, orendit e shpis, nduja i ka shqitur të gjitha? I ka mëllë, i ka thënë policijë, se i ka panej mi dhomë veti, kreti mi dhomë veti, se më 2010 e ka marrë policijë, në 2011 nga që e ka gjithë të më rafë më policia, e ka shumë, në ka shumë, hem shiften, hem ata i ka shumë... Të kuptova. Polici. Po u gjënë gjallë... Ne në dha policia shiften. Sepse edhe nduja ka pretendimet e ti, që gjënë gjallë, po, viçat ju i keni shitur, si që ka shitur dhe a i zetorin. Jo, më falë, unë nuk kam pas, aj, nuk ka hes për vishë, se vishë i ka pas për të marrë veterinarin, ka pas
për mi dhanë me ushqime, për me mledhë borin, me mledhë me përko shpia, mi kulatë të tona që ta, a i nuk ka përgjesh fare, që ishë në 2010. Dhe kështu që unë s'kishëm asë një të ardhën. A i kishtë e kemin, a i punot e rëje, a se lekë së pjetë në shpej. Atër, për para se të kalujmë tek paneli profesionistëve dhe diçka të fundit, sa ko ka dosja juaj në gjukatën e apelit të Shkodrës? Sa ko ke që e ke quar? E ko, në nërë, në funit dhëtorit 2014, shishmë në nërë, Mikael, funit dhëtorë. Dhe akoma nuk është shqyrtuar? 2014, po, nuk më pas pjesë i përgjigje. Po, atër, ndjekim zonjën Beqiri, sepse duhet jetë edhe ajo transparente dhe i qartë me ju dhe me teleshikuesin. Po, avokatër. Po, për zonjën ka një sërë problemesh, që të arishti e zaurosht të gjitha këtu është edhe pa mundur. Në qovë se ajo ka ardhë këtu në studje, ka dy pikat e saj pak më të kruciale, më të forta, për cilat kërkon që dhe të japit i afrot një lojndime. Problemi shumë rëndësishmë është i urdhërave të mbrojtjes. Jemi përpara një fakti që ka marrë urdhër mbrojtje kjo nga dhuna e bashkëshortit, ashtu se dhe bashkëshorti ka siguruar një urdhër mbrojtje. Normal që lindë një pikpyetje madhe që si ka mundësi e njëjta gjykatë, jep dy vendime për të dy persona, do më të dy duhet të ruhen nga njëri tjetri. Normal që ata marrin nga një kërkes, marrin nga një denoncim në polici, edhe e shqyrtojnë se cili gjyqtar dhe jep një vendim të caktuar. Për të tjerë dhe për teleshikusi duket pak e çuditshme, sepse është urdhër mbrojtje që do thotë që gjykata ka vendosur që ta ruaj zonjën nga bashkëshorti. Ashtu se dhe një gjyqtar tjetër ka dhënë një urdhër mbrojtje që do që ta të krijoj kushtet të favorshme që të ruhet bashkëshorti nga kjo. Nuk është shumë logjike kjo gjë, aq më tepër që shumë herë, edhe pse merret një vendim nga gjykata e rrethit gjyqësor, të dy bashkëshortët janë në të njëjtën banesë, që do thotë që nuk ka asnjë lloj mundësie për të eliminuar konfliktin që ekziston midis tyre. Dhe prandaj ndodh kjo që herë dhunohet njëri dhe herë dhunohet tjetri. Por unë dua të sjell në vëmendje një problem të rëndësishëm që është ndeshur dhe në raste të tjera. Është shumë e rrallë që gruaja dhunon burrin. Është shumë e rrallë. Është në raste shumë të veçanta. E përgjithshme është, dhe duke pat parasysh realitetin shqiptar, mentalitetin shqiptar, e përgjithshme është që burri dhunon gruan. Kemi pat një rast neve, ankohesh dhe djali me nusën kërkon të urdhër mbrojtje nga dy prindrit, një baba që ishte katandisur 78 vjeç, ishte katandisur në 50 kile burr, dhe nëna e këtij djali që ishte një grua me disa smundje që mezi e së rrugës, dhe kërkon të urdhër mbrojtje, ja dha gjykata urdhër mbrojtje. Ashtu si dhe prindrit kërkuan urdhër mbrojtje nga djali dhe nusa e djalit. Pastaj e provokoi kjo nusja në një mënyrë të tillë, derisa e denoncoi vjerrin për dhunë. Edhe tani vemi në gjykatë, në gjykatën penale, do dënoheshe për dhunë ndaj nusës së djalit, dhe të shikoj një nusja e djalit ishte kaq, që ajo të mbyste, dhe ky vjeri që ishte katandis në 50 kile burr dhe i tronditur nga gjitha e dhunë, edhe nga ana mendore dhe nga turpi që nuk guxon të shkonte në gjykatë ose kudo, apo te komshit për këtë dhunë. Nuk e mendon që tani ky burri, 50 vjeç, 50 kile, 78 vjeç do dhunonte ato 38 vjeçaren që ajo merrte një gjithë përpara. Do të thotë ka ca fenomene që janë jashtë logjikës. Po në rastin konkret nuk mund të pozicionohemi. Unë mendoj, duke qenë se ka probleme të shëndetit mendor, zoti nduhe, ndoshta duke u rritur fëmijët mund të ketë gjetur edhe pushtetin tek fëmijët e rritur dhe mund të kemi një lloj dhune këtu, se ka raste kur gratë edhe mund dhunojnë bashkëshortet. Këtë unë e pohoj sepse nuk është vetëm dhuna fizike, është dhe dhuna psikologjike, është abandonimi, është fyerja që mund të kenë bërë, është nënvlerësimi, është mungesa e, si thua, e vëmendjes ndaj babait, injorimi, pra ka lloj dhune, nuk është vetëm dhuna fizike, është dhuna psikologjike. Por që zotin duhe nuk e kemi në një balafaqim, në qofë se do të kemi, atëre nuk japim edhe mendime tona. Aq më tepër që ai ka dhe probleme, si shta zonja, dhe ndoshta, do më thonë, ai është ndjerë, si thuash, 10 herë më shumë i dhunuar. Sëpse në qofë se ka dash me shumë vëmëndje nga fëmijët, nga bashorta, më shumë dashur e tërë, ai është ndjerë totalisht i humbur në këtë mes. Aq më tepër që dhe vëllezërit e vet e kanë inkurajuar. Me gjitha të zonja tani ka probleme. Ndarja e pasurisë. Zonja ka probleme tani tek ndarja e pasurisë. Pretendon që ka kontribuar më shumë
shumë në familje, në të ardhurat e kësaj familje. Gjykata ka bërë një ndarje në bazë të dokumentave. Unë i hodha një sy vendimit të gjykatës së shkallës parë, e cila ka ndarë në raportet të drejta, në më thëmi disë dy bashkëshortëve dhe të kësaj familje, ka ndarë pasurin duke patë parasysh si përfaqen, që ka përfituar nga ligji 7501, duke patë parasysh si përfaqen që këta kanë zënë kur ka ndërtuar një banesë të tyrë, ka bërë një ndarje të cilë një gjukat e apelit do të shikoj. Zonja ka pretendime sëpse nuk është marë parasysh kontributi i saj. Natyrisht në qift ndohtë ajo që dikush dhe kontribon më shumë, ndo njerë burri më shumë, ndo njerë gruaj më shumë. Në mentalitetin shqiptar burri më shumë. Burri më shumë. Por në fshat ndo njerë gratë janë të shkaftë, ato punë të bujësis i bëjnë shumë mirë, mund mbaj pula shumë, mund mbaj bakti, edhe mund tjetë më efektive punë e gruës e saj e burri. Përse duja ka vujë ture edhe nga shëndetit mentor ka qenë invalid, dhe nuk mund punon dhe. Ka patur probleme. Në rastet, kjo është edhe për të gjithë të tjerët. Zakonisht ndahet pasuria në mënyrë të barabartë midis dy bashkëshortëve kur zgjidhet një martesë. Por në rastet ka, sepse nuk është bërë një kontratë, siç kemi rastet e martesave me kontratë. Në këto raste, kur një nga ish bashkëshortët pretendon që ka kontribuar më shumë, duhet që gjykatën t'i japësh prova për kontributet që ka dhënë dhe të bindësh gjykatën që është një kontribut i veçantë që lidhet me profesionin tënd, me punën tënde, me kontributet tona të tuat, me një punë që ke bën familje, jashtë familjes, me një punë private ose me rastin siç ka punuar ajo duke mbledhur bimje kësorë dhe i ka shito dhe ato ndosha ka i selë të goxat ardhra. Pra gjykatën ti duhet të furnizosh me prova për të bindur që kontributi jote është më i madh se i bashkurt dhe në mënyrë që kur të ndahen pasuria e paluqme apo e lueshme që ose kam patur të ardhra, të pjetë parasysh që kontributi është më i madh. Po pra, gjykata do prova. Do prova. Problemi është që në mentalitetin dhe në kulturën juridike të shqiptarve, edhe për shkak të regjimeve që kemi kaluar, kemi vetëm 25 vjet që njohim sistemi kapitalist. Nuk është edukat që të ruhen faturat, që të merret një dokumentacion i sigurt, prove që tregon çfarë fitimesh ti ke marr. Sa herë që e ka shitur, s'ka faturë që e ka shitur dhe ka marr për shembull 3 milion lekë. Nuk e ka këtë. Nuk ka faturë tjetër për shembull që ka shitur edhe viçin siç pretendon ish bashkëshorti dhe ka marr këto të ardhura. Pra ky problem ose që ishte një lop dhe pasaj i bëri dy viqa tjerë, pasaj bëri dhe një kope, ndosha me 10 apo me 20 lopë, që janë një burim goxha i të ardhur, jo vetëm për qumshin, po për dëmishin, e tjere tjere. Pra këto prova nuk i ka, sepse se kemi kulturë, ne blem gjëra, dalim nga dyqani, pa marë faturën, edhe kur bëhet fjalë për një orendi që mund të kushtoj 1.000 euro, apo 2.000 euro, e tjere. Me gjitha të nduja, si mund të ketë marë orendi të shpiz dhe ti ketë shitu? Problemi është, i asaj mardhoni që kryohet post, divorcit. Është, si thua, është një munges qytetrimi, është një munges kulture, është një munges dashamirësie, respekti, humanizmi që ka të bëj me marrëdhëniet e ish bashkëshortëve. Por derisa mund të mos e kesh dashur gruan apo gruaja burrin, vjen momenti që zgjidhet martesa, do të mendosh që ke kaluar disa vite, janë 30 vjet bashkëjetes, ke lindur fëmijë bashkë me këtë grua. Në qoftë se mund të thuash që nuk të dua, por respekti nuk ka pse të humbasi. Mundet mos e kesh, si thuash, akoma grua, por që duhet a kesh një mike, se është ajo me të cilën ti ke ndarë shtrati për disa vite të tërë, me të cilën ti ke luftuar për të rritur ata fëmijë, për t'i edukuar ata fëmijë. Kanë qenë momente gëzimi, si që përshkroja ajo, kanë qenë momente që ndoshta dhe janë acëruar, por përsi për një qëllim të mirë, për ta ruajtur familjen, për ta mbajtur kjo bashkëshorti. Dhe siç e tregon dhe zonja, kjo ka bërë përpjekje për ta ruajtur. Edhe në momentin e parë që është dhunuar kjo, e ka pëlqyer, e ka dashur me mendjen e vet, ka menduar se ai do të ishte burri i saj. Megjithatë, kjo gjë po paraqitet në publik në kohë reale, unë po shfletoja edhe komentet që vijnë në faqen tonë të Facebookut, që një person i cili për shkak etike nuk po ja përmend emrin, por që nga emri zotria jeton jashtë kufijve të Shqipërisë, po për shkak të emrit, ai është nga Veriu, nga zona ku vjen edhe kjo histori që nuk i duket fare interesante, por madje edhe pse her pas here hedhim status, në këto momente gazetarët e hedhin përsëri statusin për të mos denigruar figurën e askujt. Pra, zotria në fjalë nuk ka mbajtur kraun asnjërs as tjetrës palë, por e quan një histori të personave budallënj. Më vjen keq që përmend këtë fjalë,
por zotria, zoti Zef, po i them vetëm emrin, nuk mundet të hedhi bal mbi figurën e askujt, aq më tepër që historia vjen nga zona ku jeni ju, nga mentaliteti ku jeni ju, duke shkuar jashtë kufive të Shqipërisë, mos harroni çfarë keni lënë pas se kjo familje, zoti Zef, vjen pikërisht nga një zonë shumë e vështirë dhe ju e kuptuat hap pas hapi, minut pas minute se sa ka vuajtur kjo zonjë, por edhe familja e saj. Është për të luritur në këtë studio se si në momentin e parë i jep dorën atij që ta bësh babain e fëmijëve të tu dhe ai të dhunon në sy të shkesit. Se si kjo grua është martuar në sy të shkesit, se si kunetrit kanë ndikuar në jetën e kësaj gruaje, se si kjo familje me probleme të mëdha morale brenda vetes së tyre kanë shkatruar këtë familje mbas 30 vitesh. Prandaj edhe një herë zoti Zef, jo vetëm për ju, por për gjithë ata që na ndjekin në transmetim të Drejt për Drejt, nëse kjo histori nuk ju duket interesante, unë nuk e kuptoj se kush histori tjetër mund të duket më interesante ku të gjithë ne duhet të ngrenë zërin dhe të lurasim në këtë studio për të thënë stop këtij fenomeni që zakonisht ne trajtojmë çdo ditë në studion e emisionit me zemër të hapur. Dhe etiketimi budallëj nuk është as pak etike. Zakonisht ju deklarojnë nëpërmjet statuseve tona të mos denigroni, mos shpërdoroni internetin dhe rrjetet sociale për të shfryrë ato që ndoshta ju i keni brenda vetes tuaj. Ktu dua të fokusohem pak me ty, Klodi, për shkak të kësaj historie të jashtëzakonshme, po për efekt minutazhi ndoshta zonja nuk ka kulturën e duhur, por për mua ka qenë shumë e qartë me shumë detaje se çfarë ka treguar në këtë studio. Çfarë mund të ketë hequr një zonjë 58 vjeçare që përbuzet tashmë nga një person që jeton jashtë kufive të Shqipërisë dhe që vjen nga ajo zonë, e di se kush është mentaliteti i asaj zone dhe më pas ofendon zotrinë në fjalë. Nuk është pozicionuar as me njërin dhe as me tjetrën palë. Atëherë problemi është se ai thjesht shikon ngjarjen si të shkuar dhe as nuk e kupton dhe as nuk e përjeton dot vet. Ndoshta ai është arguar jashtë vendit dhe ka komplet një jetë tjetër dhe ka komplet kushte tjera ekonomike dhe familjare dhe as që se kupton dhe se ndjen fare se si ndjehet një person i tillë dhe vajtja që ka kaluar ky person bashkë me personat e tjerë të familjes. Doja të dilja më shumë te pjesa e posdivorcit, duke që kanë ndikuar tepërsisht shumë dhe kanë filluar edhe konflikte sa ka marrë dhe urdhër vetëmbrojtje të dy palët. Naturisht edhe para misionit po flisja me zonjën dhe po më tregonte se ndihej shumë keq dhe emocionalisht dhe ishte shumë në siklet se si do shprehe, sepse thoshte ka aq shumë për të shprehur dhe ndihej aq e mbushur plot sa nuk di çfarë të shpreh përpara. Ajo ka shkuar në një familje me intriga morale brenda vetes së saj. Pra ajo është viktimë e këtij imoraliteti brenda asaj lloj familjeje. Pa dashur të ofendojmë palën tjetër, të cilët edhe ato janë të lutur të kontaktojnë dhe të bëjnë pjesë e emisionit me zemër të hapur. Pra komentuesi nuk mund të hedhi balë në qoftë është histori interesante apo jo, mund të ndroj kanalin dhe mund të mos japi fare, ne kemi dhënë të drejtën që nëpërmjet faqes tonë të Facebook-ut emisioni me zemër të hapur, po pa ofenduar dhe pa fyer askënd, mund të japi një mendim të ti që historia e sotme nuk i duket interesante apo i duket interesante. Dhun 30 vite, zoti Zef, unë nuk e di se çfarë kërkon më tepër ti, gjithsesi, mua në këtë moment më njofton regjia që mbasi ne kemi komentuar në këtë studio, do ta jap fjalën më njëherë pas pak, ka mbritur një telefonat, një telefonues dhe thotë që është njohur rastësisht me zonjën Pashke në gjykatën e apelit të Shkodrës, le të mësojmë nëpërmjet kësaj telefonate se çfarë kërkon të ndajë me teleshikuesin kjo zonjë. Alo, përshëndetje. Përshëndetje. Mirëdita. U jemi në emisionin. Faleminderit. Unë jam një zonjë nga Shkodra. Po. Qështë një asaj zonë që te unë e kam kënë prezente, se kam pas salon një fatkesi me burin edhe kam kënë prezente të një gjukatë të rafet Shkodrës, një gjukatë në apelit. Gjistarë tonë, në që ose e vesh me emisionin tuj, edhe asë e përnë nërë shumë atë avokatën atë, me fjallë që foli, vetë në përmjet emisionin tuj që në mund në më zjellë zhidhje. Vetë në emisionin tuj, edhe në emisionin të Eni Qobani, për gjykatët e Shkodrës, për gjyqtarët e Shkodrës, ne nuk kemi zgjidhje kur vetë për na çojnë në vetvrasje. Të falenderoj për këtë kompliment, falenderoj që ishe drejt për së drejti me ne, ke njohur zonjën në fjalë dhe keni dhe shpresoni sidomos tek media, tek ky transmetimi drejt për drejt,
Po, zonja Beqiri, ke diçka për të thënë? Unë e kisha në lidhje me komentin. Ndoshta ai që shkruan mund të jetë një djalirim. Edhe në perceptimin e të rinjve, kur dëgjojnë raste të tilla që gratë kanë qenë të nështruara për vite të tilla, kanë pranuar dhe të dhunohen ndoshta, prandaj dhe thonë që si ka mundësi, pse e kanë lejuar një gjë të tillë. Këta duhet të mbajmë parasysh që Shqipëria nuk është kjo që është sot. Nuk është me këto, nuk ka qenë me këto kushtet lirie, nuk ka qenë, si thuash, me këtë opinion qytetar që sot e pranon divorcin si një gjë fare të natyrshme, kur nuk funksionon një familje duhet të ndahesh. Zonja është një ditëlindje që ka jetuar në atë shoqëri, edhe në fshat, kur kishte një opinion që të divorcoshe ishte të vihesh një etiketë dhe ja pompohon me kokë zonja dhe të abandonon pothuajse të gjithë. Kështu që gratë e shkreta pranonin më tepër të ishin në hijen e burrit që ato kishin zgjedhur ose të cilëve ja kishin bërë mbles, të mbulonin atë dhunën që ekzistonte çdo ditë në shtëpi, ta mbulonin dhe jashtë duke ishin shumë të qeta, shumë të lumtur atje. Mesa duket të komentuesi më tepër kur ka dëgjuar problemet të shëndetit mendor të bashortit të zonjës Pashkë. Ai më ka thënë që pse bën ato etiketimet që bën rëndom të popullit. Që domethënë që zonja nuk vuan fare nga shëndeti mendor, por edhe sikur të vuante, ashtu siç mund të vuaj ish bashorti i saj, ne nuk kemi askush për ta paragjykuar dhe aq më tepër për të vënë etiketime të tilla. Unë mendoj sepse dëgjoj dhe një ekspresion të tillë zakonisht nga veriori kur thon për shembull që më zhbudalla krej, domethënë si e ka pranuar. Jo, edhe persona të tillë ku do shprehen, nëse shoqëria i përbuzë ashtu si edhe Zefi. Jo, se domethënë nuk e mendoj që mund t'i thënë që ajo është budalle, sepse ne dëgjuam që zonja po foli dhe duket grua shumë e fisme, edhe pse u dhunua ditën e parë. Nuk thot as probleme psiqike, po thot gjithmonë probleme psikologjike, e zbut edhe akoma më shumë probleme. Është një grua shumë e fisme që është përpjekur dhe ka punuar dhe ndoshta me punën e madhe të saj ajo ta mbaj familjen që të mos tronditeshe dhe nga problemet ekonomike, sepse ato janë një eksplozion i madh familje. Kjo ka dashur ta mbuloj atë mungesën e korrektesës së tij, të qenit një burr dinjitos, i përgjegjshëm për familjen, për fëmijët, për bashortën. Kjo ka dashur ta kompensoj duke kontribuar shumë në të ardhurat e familjes, duke të kërkuar gjithnjë që të sheshohen problemet. Nga mënyra se si flet ajo, megjithëse këtë e di dhe më mirë psikologa, po shumë mirë sepse ne kemi vite jete që i kontaktojmë njerëz me probleme të tilla, duket qartë që është një grua që bën përpjekje për të qetësuar gjërat, për të me gjithë të paragjykime të këtij lloji të ndodhin në brezin e ri, ashtu si mund të jetë zoti Zef, thoni ju, por që jeton jashtë kufimeve të Shqipërisë dhe nuk ka marrë kulturën e atij vendi dhe nuk qen ka integruar aty, çfarë mund të presim në persona të cilët jetojnë në zona të thellë rurale, por që mund të mos ketë fare mentalitetin e zotit Zef, ashtu si edhe zonja pak më përpara në lidhje telefonike në mbështetje të zonjës Pashkë që kemi në këtë studio, u bë dhe u solidarizuan të gjithë bashkë. Fjala fundit, Klodia. Do thoja për është një gra shumë e mirë dhe ka edhe pse që në fillimet e para vëreti disa probleme tek bashorti, u mundua me mishë me shpirt që të mbante familjen të mbledhur dhe bashkë dhe tani në fund një pestar tjetër, si thua, pak a shumë jashtë familjes, sigurisht katro familjen. Dhe kështu është mjaft e mëlefosur dhe e grindet edhe për brenda, duke qenë dhe pjesë e ndarjes së pasurisë e shqetëson. Pra, edhe mëlefet brenda familjeve shqiptare të mbartura ndër vite sjellin këtë divorcë. Edhe pse ata kishin së bashku 30 vjet, janë prindër të 4 fëmijëve dhe janë gjyshër të 4 nipërve dhe mbesave, presin të bëhen edhe me dy të tjerë, me 6 nipër e mbesa. Ku nuk kanë menduar ka gjatë, do thotë që mllëfi brenda kësaj familje ka zgjidhur për kaq vite dhe askush nuk e ka shëshuar. Zefi mund bënte një gjë të mirë dhe të bënte ndërmjetësi në këtë familje për të ulur tonë. Po jo, kur arri konflikti deri këtu më mirë që janë ndarë, dhe kjo do të jetë më mirë që janë ndarë, por mllëfi vazhdon akoma në ndarjen e pasurisë. Këtë duhet ta korrigjojmë. Kush ka kontribuar dhe kush jo? Kjo është ushtrimi i zonjës që mund të ketë kontribuar në më tepër. Po. Do thoja që çdo person që ndodhet në këto situata të tilla dhe në këtë rast sidomos, mundoni që ta mbështesni një person dhe një familje të tillë, jo të shtyni dhe të konfliktoni familjen për të ndarë familjen. Kjo besoj apo për familjarët e familjes, por edhe për vajzat dhe për djalin, sepse ato janë të moshës madhore, ato mund të kontribuojnë të ulen fëmijët e çiftit, mund të kontribuojnë të ulen tonet brenda familjes duke kuptuar babain, por duke kuptuar edhe nënën. Sepse akoma është babai i tyre. Po.
babai tyre dhe është akoma dhe do të jetë deri në fund të jetës. Kjo është se udhëhiqet nga të tjerat, duke qenë se udhëhiqet nga të tjerat, ai nuk është komplet fajtori dhe ai kryesori që bën këtë ndarje dhe këto konflikte, sepse ai nuk e ka mundësinë. Pra duhet mirë kuptuar dhe duhet dhënë një terren dashurie për të ulur tonet, thoni ju. Po, si familjarët e tjerë, vëllezërit, konatat, familjarët e tjerë. Ju falenderoj si gjithmonë të jashtëzakonshme të dyja me prezencën në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Zonja Pashke, jemi bashkë. Çfarë do të më thuash diçka të fundit fare, një apel drejtuar kujt nga kjo studio? Unë ju drejtohem drejtësisë. Se më kalen rrugësh, as bashorti im, as unë nuk e kena dasht këtë darje, divorcit, këtë divorc. Por në përmjet të familjes bashortit, në përmjet të kry plakut, në përmjet policisë, në përmjet prokurorisë, kam arrit në gjeni. Pra në këtë gjendje të cilën ndodhen e ju dhe që ju paragjykoi zoti Zef pak çaste më parë në rrjetin tonë të Facebook-ut, duke vënë një etiketim, ju jeni një grua e jashtëzakonshme sepse quajtët ish bashortin me vendim gjykate, ju jeni ish bashort, bashortin tim dhe deklaruat në publik që nuk e ka ndarshur asnjëherë këtë lloj divorci. Megjithatë, kjo ndodhi, duhet ta pranojmë, drejtësia po më lën në rrugë. Të paktën, këto janë fjalët e 58 vjeçares në studion e emisionit Me Zemër të Hapur. Bashkë takohemi nesër në mesditë, deri atëherë më takofshim.